Tashmë u bën disa muaj që semaforët në qendër të qytetit në Gjakov më shumë nuk punojnë se sa që punojnë. Drejtori shërbimeve publike, Shkumbin Kastrati, ka treguar arsyen e mos funksionimit të tyre. Ai ka thënë se si rjedhoje punimeve infrastrukturore, riorganizimit të rjetit të kanalizimeve dhe rjetit të ndryqimit publik është ndërprerë sinjalistika e semaforëve. Momentin kur ka riorganizim të mbrëmshëm brenda infrastrukturës në toksore, domosdoshmërisht që ndërprehet sinjalistika e semaforëve, edhe pse kështu ashtu nuk vyjnë për momentin, s'kan vyjt, mirë po, shumë shpejt me përfundimin rrugës Bardhel-Qaushi do të riaktivizohen semaforët në qendrën e qytetit, e cila lidh rrugën Bardhel-Qaushi edhe në Nana Terezë. Në përgjithësi, mirëmbajtja e semaforëve është punë e kontraktune, që kryet është punë javore, ku të ka defekte, vjen kompania i kryen, mirë po ku të ka defekte të kësaj natyre. Të kësaj natyre nuk ka pse marrë kompania, për faktin se operatori ekonomik i cili i kryen punimet, e ka për detyrë më rivendos në gjendjen fillestare. Gjithashtu, edhe një pjesë e sinjalistikës rrugore lë për të dëshiruar. Disa shenja të cilat duhen për orientim janë të dëmtuara, madje ka vende që janë zhdukur fare. Por, Kastrati kumton lajmin se nga java tjetër, pritet të fillojnë punën për rregullimin e sinjalistikës horizontale dhe vertikale. Sektori i komunikacionit është duke punuar në këtë drejtim, kështu që javën e ardhshme presim që të fillojmë edhe me sinjalistikën vertikale të dëmtume, po të njëjtën kohë edhe me sinjalistikën horizontale. Vlen të ceket edhe një element, zakonisht, kur të kemi investime në infrastrukturë, nuk vendoset sinjalistika horizontale, se dim që mas një kohë të caktume ajo sinjalistik hiqet, ku të kanë pas kanalizim ose ndërtim të rrugës ose largim të rrugëve, kështu që esenca është që në momentin kur përmbyllen punimet në shumicën e rrugëve, atëherë vendoset sinjalistika horizontale me qëllim përmes me dëmtu buxhet. Pjesëmarrësit në komunikacion na thanë se instancat përkatë se duhet të marrin masa sa më të shpejta për rregullimin e sinjalistikës horizontale dhe vertikale, në mënyrë që të jenë të dukshme nga drejtuesit e automjeteve. Në të kundërt, komunikacioni do të jetë i dendur dhe rreziku për aksidente rrugore do të jetë i shtuar.